nuk e di kush ka pas rastin të bëtë baba për herë të parë, nuk e di si e përjetojnë ato, po unë kam pas një, kam pas momente shumë çuditshme, sepse në kokën time kisha bërë 32 plane se si do jetë momenti kur do ndodhi kjo gjëja. Në përgjithësi e parashikoja si në për filma, që ndodha i alarmi general, ku gruaja thot, ndodhi urgjent për spital, kisha nduar vaje filtra makinës, gomat e reja, çelcin e mbaja në dorë kudo, e kupton, dhe isha gati shpinuar, nuk të ndodhi fare. Ndodhi shumë e qetësisht. Edhe unë jam, absolutisht jam më frikacak se Saida. Domthonë, gjithmonë isha gati për këtë, kisha një farë paniku, një farë kështu, sepse kishim vite bashkë, kishim shumë bashkë. Edhe ardhja e një fëmije ishte absolutisht gjëja më e bukur në gjithë. Në gjithë ato vite që kishit bashkë. Në gjithë ato vite që kishim bashkë. Edhe Aida vazhdimisht punonte, domthonë Aida ka punuar praktikisht pothuajse gati 15 ditë përpara se të lindte Danieli. Pra ishte vazhdimisht në punë, ishte pazaret, kuptohet, unë isha me prova të zgjallë, me radhën që kjo është. Paske pasur vaj, paske qeni alarmuar. Më shumë vjen për të qeshur kur. Genti më shtonte ankth, se sa unë ndjeja veten për ankth. Unë kë ndjeja, shumë normalisht. Ankthi që Genti kishte vazhdimisht, duhet që të soja Gentin, duke të reguar që edhe vetë jam shumë e qetë. Edhe, unë isha vetëm në atë koridorin që pritet zakonisht, asu nuk e di pse s'mora asnjë tafërm, edhe ka qenë 45 minutat më gjatë atë jetës time. Isha vetëm, nuk lejoja cigarja, nuk... Të gjithë që më flisin, oh, shiko, Genti i Portokallis, Genti kjo që nga ponë humorin, pa asnjëri nuk e kupton dhe që apëndodhë dhe brënda me. Kisha marrë një karrike, isha ullur, isha shumë i trëmbur, isha shumë frikë. Dhe po prisja që ndodhte operacioni, sepse Danieli ka lindur, Aida ka lindur me operacion. Asu se di pse s'mora asnjëri të kisha pranë në ato momente që qofte dhe të ngushëllonte, të më jepte një çik fort, sepse nuk e di, ndoshta ishte fëmia i parë, të tjerë që kanë nga 2-3 ndoshta se ndjejnë kështu si e ndjejnë, po fati i keq është që ato momente kur u kanë puthur Danielin për herë të parë, i ka të filmuar një infermiere që unë nuk po e gjej dot se cila është. Dhe është momenti vetëm i parë që unë kam puthur djalin tim dhe nuk isha as celular me vete, as kamera, as gjë. Dhe ajo më ka xhiruar fshehur azi dhe unë nuk arrita gjej sot se kush është që ka atë filmimin e parë kur unë kam puthur Danielin. Nëse ajo na sheh sonte, po, unë i lutem të na sjell gjirimin. Sepse mbaj mund të më tha, e të kam filmuar, po nga hutimi unë nuk arrita ta fiksoj si fytyrë kush është. Dhe më vjen keq sepse është momenti kur i parë që unë kam takuar Danielin.